Habit mjeku, nëse të del gjumi natën dhe e bëni këtë veprim, mund t'ju kushtojë jetën. Shumica e problemeve shëndetësore lidhen me disa çrregullime nga gjumi, dhe kjo është veçanërisht e vërtetë për sëmundjet kardiovaskulare. Mjekët thonë se ajo që bëni gjatë gjumit mund të jetë tregues i problemeve të mundshme të zemrës. Nëse dhe rrotullohesh shpesh në shtrat, mund të ketë pasoja negative për shëndetin e sistemit kardiovaskular, kanë treguar studimet e fundit. Nëse keni vështirësi të bini në gjumë ose zgjoheni shpesh gjatë natës, presioni i gjakut do të jetë rritur. Kjo rritje e presionit nuk është e mirë për shëndetin e zemrës, gjë që çon në rritje të rrezikut të sëmundjeve kardiovaskulare. Studime shkencore kanë treguar gjithashtu se pagjumësia lidhet me hipertensionin dhe sëmundjet e zemrës. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Një studim i kohëve të fundit në revistën Sleep Advance zbuloi se pagjumësia mund të rrisë rrezikun e dështimit të zemrës, goditjeve në tru dhe sulmi në zemër. Studiuesit përfshin 1082 persona që kishin një atak në zemër ose një lloj ndërhyrje që tregonte probleme të arterieve të bllokuara. Kur krahasuan pacientët që kishin pagjumësi me ata që nuk kishin, u zbulua se kjo gjendje lidhet ndjeshëm me efektet anësore kronike të zemrës, edhe pasi të merret parasysh faktori i rrezikut kardiovaskular, sëmundje shoqëruese dhe simptomat të ankthit dhe depresionit ishin vërtet të larta, citon Sleep Advance. Pra, nëse zgjoheni shpesh gjatë natës dhe e keni përsëri të vështirë për të fjetur në gjumë dhe rrotulloheni shpesh për t'ju zënë gjumi, bëni një vizitë tek mjeku juaj përkatës, pasi mund të jetë tregues i problemeve të rënda të shëndetit, të cilat mund t'ju kushtojnë jetën në shumicën e rasteve. Por për të përmirësuar cilësinë tuaj të gjumit, duhet të ndryshoni komplet menun tuaj ditore. Sipas Healthy Site, për një gjumë të qetë dhe komod, duhet të shtoni këto ushqime të mira për cilësinë më të mirë kundër gjumit të dobët. Qershit. Konsumi një lëngu qershie ose disa kokra qershie të vogla sigurisht që do ju ndihmojnë në këtë aspekt. Qershit janë një nga burimet më të mira të melatoninës që na ofron natyra. Melatonina njihet edhe si hormoni i gjumit. Ajo lind nga shndrrimi i serotoninës. Melatonina zakonisht çlirohet në mbrëmje dhe ju bën të ndiheni të lodhur dhe gati për gjumë. Kështu që ju mund të flini më mirë pa marrë asnjë ilaç ose tablet tjetër artificiale. Këto e tregojnë edhe disa studime të cilat subjektet e testimit pinë një gotë me lëng qershie përpara se të flinin. Ata i zuri gjumi mesatarisht plot 17 minuta më herët. Gjëja më e mirë është se efektet anësore të pilulave të gjumit nuk do të kenë ndërveprime këtu, sepse janë kryesisht produkte natyrale dhe të shëndetshme. Një tjetër produkt shumë i mirë për të shtuar në dietën tuaj janë edhe qiqërat. Qiqërat janë gjithashtu një zgjedhje e mirë, ato janë plot me vitaminën B6. Kjo kërkohet nga trupi në mënyrë që të jetë në gjendje të prodhojë melatoninën. Qiqërave nuk ju mungon as kalciumi dhe as magnezi. Ky kombinim i bën ato të përsoshura për mbrëmjen kur shpresoni për një gjumë më të mirë. Drithrat. Nëse mungon vetëm magnezi, një bukë thjesht integrale mund të ndihmojë në vend të një tablete. Dihet se ushqimet me drithra integrale që nxisin gjumin ju ofrojnë gjithashtu më shumë magnez. Studimet madje treguan efektet e magnezit në nxitjen e gjumit. Produktet me drithra integrale janë një recetë vërtet e mrekullueshme, veçanërisht kur bëhet fjala për stresin, pasi magnezi redukton çlirimin e hormoneve të stresit. Si alternativë ndaj bukës, mund të përdorni për shembull edhe bollgurin. Produktet e qumshtit. Ushqimet që nxisin gjumin vijnë në të gjitha format dhe ngjyrat e tyre. Nëse nuk jeni vegan, bulmeti mund të bëhet miku juaj më i mirë. Ato përmbajnë shumë triptofan, i cili është një aminoacid i rëndësishëm për trupin. Ato bëjnë të mundur që trupi të prodhojë serotonin. Serotonina është një hormon i lumturisë që ju bën të lumtur dhe pengon edhe mendimet e bezdishme që ju vijnë gjithmonë në mbrëmje. Serotonina është gjithashtu i nevojshëm për të prodhuar melatoninën. Frutat e thata. Opsioni vegan i produkteve të qumshtit janë frutat e thata. Frutat e thata përmbajnë të gjitha aminoacidet esenciale triptofan. Nëse dëshironi të përfitoni dy fish, mund t'i kombinoni të gjitha të dyja. Për shembull, mund të përzierni frutat e thata me kosjen tuaj dhe përveç efekteve që nxisin gjumin, mund të keni edhe një ushqim të shijshëm për përmbajtje. Kushdo që ende beson se yndyra është gjithashtu e keqe për trupin,
nuk është të marrë si duhet me ushqyerjen, sepse yndyrat e shëndetshme siç janë ato të cilat gjenden te frutat e thata, perimet dhe frutat nuk janë as pak të dëmshme, por një pjesë e rëndësishme e një diete të ekuilibruar. Avokado. Në listën e ushqimeve që nxisin gjumin nuk do të ishte plot pa avokado. Këto ushqime përmbajnë shumë magnez, i cili siguron për muskujt që të relaksohen. Ju mund të dalloni mungesën e magnezit nga fakti se muskujt dhe nervat tuaja provokohen shumë lehtë. Kjo krijon shqetësime të brendshme dhe bën që të keni vështirë që të bini në gjumë. Përveç kësaj, magnezi mund të përshpejtojë rigjenerimin e muskujve dhe në këtë mënyrë shkurtojë në dhimbjet e muskujve. Në ushqimet të cilat nxisin gjumin përfshihet edhe çaji. Çaji i mirë është një qetësues i vjetër. Mënyra më e mirë për të bërë këtë është të zgjidhni një lloj qetësuesi si çaji kamomilit dhe çaji livandos. Ndryshe nga çajrat e frutave, këto ende përmbajnë disa përbërës të aktiv që qetësojnë trupin tuaj. Veçanërisht kamomili është i përshtatshëm për shkak të antioksidantëve. Kjo lidhet gjithashtu edhe me receptorët të ndryshëm të trurit tuaj, të cilat ju ndihmojnë të bini më qetë në gjumë më shpejt. Në dietën tuaj shtoni bananet. Tani ka ardhur në kulmin e listës ushqimi i cili nxit edhe gjumin, siç janë bananet. Nuk ka asgjë që ky frut nuk mund ta bëjë. Ai përmban magnez, kalium dhe vitamina. Këtu gjenden edhe aminoacidet triptofan, të cilat njihen për përgjegjësinë dhe aftësinë e trupit për të prodhuar melatonin. Në kombinim me magnezin dhe kaliumin, temperatura e trupit ulet dhe ekuilibrohet edhe niveli i hormoneve. Nuk është të çuditshme që e keni më të lehtë të relaksoheni pasi keni ngrënë një banane. Përveç kësaj, presioni i gjakut ulet dhe siguron një tretje më të mirë. Në këtë mënyrë, trupi juaj mund të përqendrohet në mënyrë të përsosur, duke penguar, të bjerë në gjumë ose të dalë gjumi gjatë natës nga faktorët e tjerë. Erëzat e caktuara gjithashtu janë të mira për gjumin. Ju gjithashtu mund të bëni disa ndryshime për të nxitur gjumin, thjesht duke përdorur erëzat. Erëzat gjithashtu ndihmojnë për të patur një gjumë të qetë. Erëzat e përshtatshme përfshin kardamomin, i cili mbështet edhe tretjen. Karafili ka efekte të njëjta. Tani varet nga shija juaj personale dhe gjithashtu do të keni një gjumë më të mirë nëse shtoni produkte të duhura vazhdimisht në dietën tuaj. Ushqimi do të ndikojë pozitivisht në cilësinë e gjumit, gjithmonë duke bërë edhe zgjedhje të duhura ushqyese. Çaji kamomilit. Ju ndoshta e dini tashmë se çaji kamomilit u përket qetësuesve natyral. Ky çaj përmban antioksidant që mund të nxisin përgjumjen, kurse pirja e tij para gjumit është treguar se përmirëson cilësinë e përgjithshme të gjumit. Mishi i gjelit të detit. Nutricionistët pohojnë se mishi i gjelit të detit është i mrekullueshëm për të konsumuar në mbrëmje, nëse dëshironi të flini më mirë. Gjeli i detit përmban sasi të madhe gjithashtu të proteinave dhe triptofanit, dhe këto të dyja substanca do të reduktojnë gjithashtu edhe ndjesinë e lodhjes. Gjithashtu, bajamet janë një zgjidhje shumë e mirë për të shtuar në dietën tuaj. Melatonina është një nga ato substancat të dobishme për gjumin cilësor. Bajamet janë një burim i melatoninës dhe mineraleve të magnezit, të cilat gjithashtu përmirësojnë gjumin. Këto dy përbërës të kombinuar janë në një zgjedhje e shkëlqyer edhe si një mesvakt i shëndetshëm përpara gjumit. Kivi është një tjetër produkt shumë i mirë për të sjellë gjumin. Ky frut i gjelbër dhe i shijshëm, përveç se është një thesar i vitaminës C, është i pasur me serotonin dhe antioksidantë, dhe të dyja mund të përmirësojnë cilësinë e gjumit nëse hahen përpara gjumit. Lëngu i vishnjave. Përveç se është i shijshëm, lëngu i vishnjave përmban hormonin melatonin, i cili nxit gjumin dhe mund t'ju ndihmojë të flini më mirë dhe më qetë gjatë natës. Peshku i yndyrshëm. Peshku i yndyrshëm është i pasur me vitamina D dhe acide yndyrore omega 3, dhe të dyja kanë në veti që mund të përmirësojnë cilësinë tuaj të gjumit. Frutat arrore. Përveç bajameve, si ushqimet e para të gjumit, rekomandohen gjithashtu edhe arrat. Ato kanë disa veti të cilat mund të nxisin gjumin më mirë. Për shembull, janë një burim i mirë i melatoninës dhe yndyrnave të shëndetshme, të cilat do të nxisin gjithashtu një gjumë më të mirë dhe komod gjatë gjithë natës. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet
ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.